këtu jemi dhe oshe e, kujdesin ndaj klientit. Ka shumë njerëz të cilët ankohen për faturat e larta këtë muaj. Të shohim. Ka raste që i faturojnë edhe gabim, faturusat. Faturusat nuk e shikojnë mirë, nuk e kap atë fotografinë mbi dashur, çfarë bën? Më vin 3400, shikojnë apo nuk shikojnë ato dritat? 3400, unë kërkes bera prapa që më kanë ardhur. Si ka mundësi tani? Ai mendon se është faturim gabim? Po tani as vini shikon ai, ai hedh me amendje, unë nuk e di. Jam nën faturim, jo mbi faturim. Ah, po. Ej, që të vinë të shikojnë rregullisht. Muaj për muaj unë dua ta paguaj. Aq sa kam djegur, jam e detyruar ta paguaj. Më mblidhen njerësh, po kur e paguaj muaj për muaj nuk rëndojm shumë. Po kështu më po ja unë jam një njerëz vetëm. Pra nuk digjni. Nuk kam njerëz tjetër. E kuptoj. Jam vetëm në shtëpi. Dhe po ju jeni pak kënaqur, e kuptoj. Janë ankuar njerëzit për çështjen e faturave. Ju jeni në rregull, keni paguar ai sa keni djegur? Jo, unë jam në rregull. Po pse? Arsyeja sepse kam një saat matës. Po. Aty. Edhe ai punon kot, pa korrent. Korrenti ullën të automatja ndërë, në dhe di e është në verifikuan, thonë në këtë defekt në brenda. Unë brenda ullën automati, brenda ullën automati saatit, ai prapë punon. Ska korrent tash, ska problemi, thot aju, sepse punon kë, kështu se nuk lëvan, sa dali numra, kupton atje, këtu s'kemi qartësi. Unë e pagaj, e bera pagesën, si që këshin lena ta, po prapë të vetë futem të ankohen. Tu, të bejan kesë, bandaj për i shikoj këto dokumente që. Në këtë radhë ka ardhur më shumë, pse nga se kanë ardhur nuk e di. Po pse pra, pikërisht për këtë ju kam ndaluar? E nuk e di se pse. Edhe unë atje s'kam paguar, a? Ju nuk besoj se keni djegur ai sa keni paguar apo jo. Po. Unë shoqëtim e unë nuk kam djegur aq, po. Një person rri me qira tek pull 50.000 lek pa parë fare saati. Po si ka mundësi? Si ka mundësi ata ta gjej keshi dhe ta gjej personin që normon punë atje. Pra ju po thoni ka paguar 50.000 lekë të vjetra, ndërkohë që nuk ka bërë asnjë konsumi. Pari pagova se për dritat i pagova parë ato. Erdha i pagova, që shoku mos rri pa drita. Se mund të ka dhënë me parashikim ai. Dakor, po si mund të vinë ata nëse nuk ka një ankesë nga. Po ku ta gjejun atë? Ai këtu më keni zyrën brenda. Jo, më zyra thotë gjej personin. Cilin person? Personi që vjen në shikosatin. Atij është gabimi, sa ashtu. Tu i pagova parë te ikau. Kërkesa jonë është kjo. Nuk jemi neve që mos të paguajmë, se në domin tonë është ajo, timi të regullt nuk diskutohet, por puna është që neve kemi 2 vjetë të kusur, neve s'na vinë faturat. E ujtë, e dritave, fare. Mami dhe shuj, ku gjë mos u thuj, shuj, se u knaqën tu u knaqë, na u knaqën tu u knaqë. Mami dhe shuj, ku gjë mos u thuj, shuj, se u knaqën tu u knaqë.